O error, o bablok. Bëjni pak me edhe në gjoni tu. Krejt ata që ma kanë sha grun e familjen, keni me u martu i dit. I dit keni me i fut gratë në shtëpi dhe ju, do martoni dhe ju i dit. E di që kam për t'ju bë grave të juve? Gratë e juja, e keni iden kur të martoni që kam me ju bë, se dhe ju do martoni i dit, se s'do rrini pa martu. Kam me ja u bë gratë që mos të ketë pidhë motra me e marrë për sipër. Mbajni mend, se do merrni dhe ju gra ju qifsha rob, se s'do rrini pa gra ju. Do merrni gra ju në shtëpi. Po di ça do t'i bëj grave të juja? Katër birra dhe do ju shkërdhej motra, do t'ja bëj grun me depresion ekstrem. A kupton? Se do martoheni dhe i ditë ju do keni gra, se s'do jeni pa gra ju qifsha gratë në pjedh, kur t'i merrni. Do ja ushi gra, do them unë gruja këtit, gruja këtit kështu, gjithëve juve rob qimave që do merrni gra që më keni shajt mu, do ju shi gratën kur të martoheni ju. Kur ta kesh grun te shtëpia, do t'ja shi rob të ngrus tate. Do ta bëj grun tate me ta gjetë dhe dashnorin e klasës 8, që ka pas dashnor. Kush ta shi gocën e xhajës ty, kush ta shi, ju jeni, unë nuk e di se sa njerëz njoh unë që bëjnë si sedër lije, si burra dhe ju shihet familja si kali, ja shin familjen mrena në shtëpi. Ju shin goca xhaje, goca teze, edhe bëjnë sikur s'din gjë. Bëjnë dhe si burra me namuz, o ju qifsha rracën pidh. Ju jeni degenerum, juve ju shin familjen në shtëpi. Pidha motra. Kur të merrni gra, mos harroni që do t'ja uqi grat. Se do martoheni ditë ju, pidhropsha, s'do rrini pa grat, gjithë. Kushdo që ma ka shajt mu familjen dhe ma pa krave, mos kujtoni se si di unë. Do ja uqi grat edhe unë juve, dhe them gruja këtit. Gruja këtit kështu, do të gjej informacione për grun. Kaq kisha me ju thënë. Nuk jam depresion, unë atë qifsha rëp, thjesht ju them që ju qi rëp në pjellë, e kupton, se jam tipun që kalojnë depresion. Kur të marrin gra, do t'ja uqi gratë më në pjellë. Do i shohim qa grash do marrin. Do t'ju uqi motrat grave të juja. Do t'i bëj gratë që mos din ku të fusin kokën. Pidh rrofsha. Edhe do e gjoni këtu tani se kam bëj prank me këtë Kojshia Show. Kena bëj prank se kur më kapin penge si jara. Prandaj nuk kam hy live, diss i fort, po kujt po ja kare se veta na kanë bë diss, na kanë shajt. Çai që më ka bë diss kam ja shita në gratë e fisit. Qa të ketë femra në fis kam ja degeneruar. Vetëm dali si emër, kush është? Po nuk ja qiva rëp të atit dhe gjithë shokëve të atit ja u qi rëp mu më pjedh gjithëve. A kupton? Ja u qi rëp me shoqni, po femrat e fisit i erë qa të ketë goca teze, goca hadhe, goc xhaje. O pidhi motrë, qa të ketë në fis, nuk do ketë pidh motre që s'do kaloj depresion, a kupton? Depresion dhe do jetë me gjithë jetën. Kështu që kaq kisha se më tu marr, le të shajnë, sa veta do bëjnë diss mu, s'do t'i jap zë njerëzve. Unë kam për t'ju kap femrat e fisit, do i nxjerr këtu, do i qirap, do i degeneroj. Tezen, hallen. Do thosh ti janë femra bish. Po ja kap kujt po i hakarin që janë. A janë rob? A marrin frym po, në pjeth të robë shkofshin. Po familja ime, as janë femra që mi shajnë, apo unë i kam qenë. Kush do që më shanë mua, bish bon varrin vetës o burë, se unë s'nali, o pidha motrën, unë kam për t'ju sha dhe kur të plakin. Se tani jeni beqara, ju qifsha rob, s'keni gratë e shtëpia. A kupton, jeni beqar pa kalamaj. Do merrni grun, do ju qi rob grus juju. Kur të martoheni ju. Do them unë amani men, do martohesh i diti qifsha rob, do marrësh gru të shtëpia, do ja qi rob grus tate. Mrapa 10 vjetëve. Këtë punë kam unë, këtu do më kesh. A kupton, do merrem me grun tate, do ta bëj grun që qia rob në pjell. S'ka problem, unë pres. I duruar, i fituar. Nuk është e mira është presësh. Kur të merrni gradë, ju qi gratë gjithëve. Edhe po keni në i të fort, në i shok që ju mron juve, që gjaz me thot ju mroj. Unë thuj ati të qifsha grun edhe ati. Rriur se do të hy dhe gruja jote këtu, thuj. Katër birra duan dhe nuk më hakari kush je. As qa ke bë. Ta shi grun mu më pjell, them. Jo, më asi gjë s'kam thjesht ju tregova njerëzve që ca gjona duhet i dinë. Tani rrim bëj muhabet për qef. The në një gjë. Qa keni bë me Galluxer? Qa keni bë në gjë, jërë? Si keni qenë? Kena ngel qëtu sharë, po sha me bë, na kanë sha, e na kanë rri qetë, kos, po normal që do rrimi qetë. Po jo më thjesht ja u tregova bablok. Thjesht ja ja u tregova që qaj person që më bën mu mu diss kam me shkërdhy grun mu n'pidh nuk do ketë gruja natë që do flej gjumë rehat vëlla. Do jem ankth. Se normale si të më shajnë grun dhe mu e familjen, normal që edhe unë kam ja u qi rob mu n'pidh grave atyne e ça të kenë. Kupton se s'kena ça me bë. Më shajtën dhe unë shaj gratë. Ja u gjej gratë. Do martohen një ditë ju qifsha gratë në pidh. Do martohen një ditë më ju qifsha. Po ju, juve s'ka gru që ju merr, o burrë. Ku ka gru që ju merr juve, o pidh rrofsha, ju s'mani dot veten e ju, jo ju qifsha rracën. Do mani ju kalamae, fmije, gjona. Ju s'keni takat mani veten e ju, jo rracqira. Ju jeni ku të pini në i teke bar, ku të kapni në i, në i qyl. Do mani familje ju. A ju qift familja ropt ju. Mani familje. Ku keni takat ju me majt familje? Ju jeni laskara, jeni njerëz të pazot. A kupton, jeni njerëz se nuk, nuk, nuk ju man dot familja ju. Vark. Nuk ju man, ju nuk mani dot familjen. Ju jeni rracqira. Unë juve ja u qi rob në pidh, bë me ju, u përball me juve. Edhe unë po ju them që kur të martoheni, unë kam për t'ja u digjeneru gratë ekstremisht e burrë. Di çka kanë me heq gratë e juja? Katër birra du të merrem me gratë e juja. Nuk kam shpenzime shumë. Katër. Do t'ja u bëj gratë, ose të kem të gjej në i kushërirë që mund të keni, të jetë e martume, që të hyn paranoj burri vet, thot burri i gocës teze vet, thot burri i gocës Gocës tezes thot i gocës tezes. Thot, ja kupton, ça më ka gjetë mua, kupton, tu, tu më kërku mu, thot, Duko Zakon. Edhe mu me marrë, dhe më, bishe, ça më kërko mu, s'ta kam fajin mu, se edhe mu më ka shajt ai. Kushëriri i grus tate, çuni tezës grus tate, më ka shajt mu. Edhe unë pa të shaj grun tate, bishe. Jo po gruja ime, po plasi kari se gruja jote që që rëp ndrohe meri tjetër. S'ka ndonjë gjë me e ndrru burrë, se s'u bë nami se e ndrove. Ndrohe merr gru tjetër. Edhe rri rehat. Sha, sha deshe ti me bo krushqi me këtë pidhropshi. Krushqi me këtë ropqimin e gjete me bo ti. Kaq kisha. Hajde në Kosovë. Po pse jo, ça do më bëjnë mu në Kosovë? Do më hajnë karin e? Ça i kam bo në Kosovës? Në Kosovë vi kur të m'doj kari se jam n'shpi time. Kosova është shpia ime. Edhe respekte shumë për tënë shqiptarët e Kosovës. T'i heqim ca adresa kështu. As follow nuk më ka pidhi motër. As follow edhe më shanë. Po le më të na kanë sha, se s'po rrën karin se na kanë sha. Unë po të them edhe mu më kanë sha, unë kam për t'ju sha tënë gratë, o vlla, ça të kenë femra në fiska për nuk ka pidh motre që do t'i shpëtoj. Unë, unë, këtë jam tu prit, sa të martohen. Unë, unë, unë mezi po pres të martohen këta ropqirat. Po s'po martohen, s'po i merr një baxhell me ja qifsha rëp ku i kanë. Si ka mundësi s'martohen këta pidh ropshat? As baxhellat s'i marrin. Mezi po ju pres ju qifsha motrën të martoheni. Mezi po ju pres të martoheni më ju qifsha rracën në pidh. Do t'ja u bëj gratë që, o grece, do t'ja u bëj gratë që, mos din ku të fusin kokat. Si nuk gjetet në i baxhell më ju qifsha ropt, as baxhellat s'ju marrin ju, aq rop shima jeni. Po s'e di, kush ai që më ka bë diss, si e ka emrin ai motër qimir? Po kam për ta qitën fisin në gojë mër të qifsha rob ça ka me heq fisi jot. O ça kanë me heq ata të fisit tat shkretët ata ça do heqin. Tan jetën kam ju sha si fis me rëp shpije. Tan jetën. Sa të jem gjallë kam ja u qi motra tan fisit juj. Do ju lajtë dhe më o fisi filanit ju qifsha gratë gjithëve. Do ju djegi pak, ju qifsha motra, do ju haj nga mrena, sa do jeni pa sedër, po pak kam ju djeg. Do ju shaj për natë. Për natë kam ju shaj si fis, do them fisi këtit është këshu. Gratë janë, ja kjo gruja kështi këshu, kam ju qi rob në pidh, o bëbë. Qështu e du në bëbë, se më shajnë, pa i bëj gjë, dun famë. Fal karit tim, tu më bë mu diss, tu më sha mu familjen. Me dissa, mu ha kari, mu se më shave familjen tim me dissa, a rrot kari. Sa veta më kanë sha mu këtu, me dissa po më rruhet kari, unë un ça të kesh në fis, çdo ditë kam me i sha tënë fisi, në i burrë në fis keni me pas me sedër, s'besoj se do jeni gjithë pidhropsha. Në një me sedër do jetë, a kuptan? Qatit me sedër ja qifsha dhe gocën mu në pjellë. Se nga gruja u vunë sedër nga gruja. A ke bezdi me të shi dhe gocën një herë, si thu? Kështu që kështu do t'i them atij të sedërliut që ke te fisi, që e manin si karder. Dhe ai, ai do preket se unë do i them të shifsha grun, dhe do vetë në sedër. Pastaj do i them, a ke bezdi ta shi dhe herë gocën, me që u preket e gruja, të shi gocën, vari karin, si menon. Kështu që tënë jetën time kam e sha, po vetëm, vetëm ma gjeni emrin e atij çunit, që më ka sha mu, t'ja gjej fisin, se s'po ja gjej dot, se s'e ka nxjerr kongën ai, ka nxjerr vetëm i pjesë. Ma gjeni emrin e atij, t'ja hy fisit vet, edhe të marrin ata karderrat e fisit vet. O Fabio, nja qeta, edhe të marrin ata të fort, ata të fisit vet, edhe të më thojnë mu na ke sha. Ju them unë po të shifsha grun pi, a, a, a ke dhe gocë, ta shaj dhe gocën, se të kam sha veç grun. Hajde na, ik ane. Hajde këtu se ka era cigare këtu. O mami, hajde, ik, ik, ik te oda, ikim te oda, ikim te oda. Ikëm, ço, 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 ikëm te oda, se ikën te oda atë. Ço, ço se ikën. Hajde, hajde këtu. Ikën dritat. Shumë muhabet tjerë. Qaj që ka bë dissin, a kupton? Po të them çin të ketë më të fortin fis, dak që atit kam ja shajt grun të parit. Me rob shpije, do thotë ajo s'kam faj. Ke faj të qifsha rob në pillë se ka faj ky rob jot. Jo po që Po dhe po unë ça faj kisha që më shajti ky. Edhe unë po të shaj ty të qifsha grun, do i them. Jo po je i fort, ta qi grun. Ka do të kesh, edhe në një shok që e ke shok të ngusht, që të mbron ty, thuj dhe e ti ta qifsha motrën. Që t'i vejnë sedër të gjithë, t'ju, t'ju djegi. Unë kam për t'ju shajt deri kur të vdes. Se ke, jeni të mra në qafë. A kupton? Dhe për frikë ça të keni më gangsterin fis, nuk ja shi dhe grun, po ja shi dhe gocën atit. A mirë. Edhe gocën ja shi, sa do i fort jetë. Tjetër, por i fort karin. Mu s'ka ça m'bërë. Unë kam për t'ja shi familjen, edhe me mvra, unë atë kam për t'ja digjeneru tanë fisin. Këtu kam e ngel tanë jetën. Edhe me mvra, unë atit pa ja digjeneru ça të ketë femra në fis, unë nuk e lej. A kupton? Nuk e lej, mor, këtë do të fu, të fusi pidhin e motrës vetë. Mu dhe me mvra, unë kam për t'ja bë fisin meme, tanë gratë, tanë femrat, tanë azeti, po s'është azeti e bu, s'ka ik azeti nga trut më bë mu diss azeti, o shok. Nuk është azeti, o shoku, ça azeti thonë. Ça ti të bishe, ça të ketë më karderrin e fisit, ka me i hap punë vetës, rë. Do thot ai mu më ke sharë, do të vrasë, do më boj. Or do të shi grum pill, do të shaj prapë. E, ça është ajo? Ça bën me atë tjerë? Ça bërë, hëngre këtë? Po ika çuna se s'du të bëjna negativa, du të rrim pozitiv tani. Po thjesht ja ja u ja u shpjegova që mos të mos të më mos të më hyn në borxh. Mos të më hyn në borxh, mrapa mos të më thojnë që Lera atë se është për është e ke. Kam e pagu tën fisi vet deri kur të vdes. Edhe me më vra ai më i forti i fisit, atit kam ja shi gocën mu më pjell. Kam ja bë gocën, gocë grue ça të ketë. Më të fortit fisit, më më vdek çuni, nuk kam për të sha atë që më ka bë dissin, sa je legener. O daku, unë nuk e shaj atë, unë nuk e shaj atë person që mu më ka bë dissin, që më shan kong. Unë do gjej më të fortin e fisit që ka në fis, ai dhe do i them ta qi grun, gocën, hajde në allias ti, du me të qi rëp ty, jo këti legeni, se legenit po ja qi razën pjell, po du me të qi rëp ty, që të bëj dhe emër. Them ja kam qi rëp filanit, ja kam qi motrën pjell. A kupton se jo legena, se unë s'merrem me legena. Legenat i lej. Unë do hy, do të them kë ka ky më të fortin e fisit, do të shi gocën pjell, do të shi dhe grun, që ta vejnë sedër, që të çohet ajo. Oh, do të sha para gjithë Shqipërisë pra ta shi gocën grun. Hajde, du ty motërshim, nuk du këtë pidhropshin e vogël dhe do të them, do të shi motrën pjell dhe do bëj emër me ty. A kupton, do i bi më të fortit, unë s'do i bi motër qimave varikarsave. A kupton, do i bim më të fortit që duhet me i ra. O Lashian, o zemra vllait. U bole shul, ku je? Rob ti je bole shul je dhe je karder djalë, veç ti e Fabio Dushku m'keni mrojt. Allah të qoftë, më vdek çuni, o Laçian, unë jam çun që s'ta harroj një të mirë rob dhe mrapa 100 vjetëve. Një gjë një sekondë, a di, a di ku është problemi? Problemi që ndro këtu se këtu duhet ka herë me i thirr berrit dajë. A di e ke parasysh ka raste që për shembull ti mund të jesh live me dikë që s'ke qef me e pa me sy, po për hir të njëjtë tjetër rri live. Edhe këtu për për shembull kanë diçka njerëzit, për shembull bani Kozaku i gabim, ato me zi presin, o Fabio, o Bëlëshul. O Fabio, hajde futu çik live, o o një qeta, aman o vlla. Njerëzit me zi presin që ti të bësh një gabim edhe ta përdorin për show, jo se janë patriote, ma patriotë se ti. Do me thonë të gjithë ato njerëzit që kanë marrë çamën tane mas koke, edhe kanë dalë në video dhe kanë folë ato e kanë përdor dhe kanë gjetë rastin me e përdor. Ti të paktën ke diçka, ti ke diçka, për mendimin tim ti ke diçka që hallat. Ë ke diçka që për shembull e ban e gabim, e ban për show, për audiencë, po se kupton që e do bën, më ke i zonë se kur e shef se ka dalë keq ti të kërkon e folje. Ta Po ke. normale burr, po E kupton. Tash njerëzit e, kanë shfrytzu këtë punën tane për audiencë. Ë burra e gratë kishin vu mrapa ty, shive qa ke ba, qa s'ke ba, pa ti s'ke ba në gjarë, burë, se funi funit ke fol kot më burë, ma e kupton. Kam fol në unë, po s'e ba meme. Ke fol dhe ti po s'e bë me, po jo. Po ti Lashian, këta më dun, mua burr se Na kupton, kam shumë audiencë madhe, kurse ti, a kupton, ti 500 veta, 1000 veta ke, a kupton, edhe nuk gjuhen shumë, ti s'kan interes për ty. Po tham, po këta pra po tham. Pra ne e bone i video sot, nuk e di e ke pa. Rob ta di kush më tha, me rob si nuk të shkon mejna kush më tha. Se erdha në shtëpi, rob më tha plaka, plaka ime që s'merr vesh ere. Tha mu qa ke bore, tha qa ke bo ashu, amone, mos shaje, mos ashu. Tu fole bu si shka nona se rëp të motra na shojnë në TikTok, po, me rëp shpi. Po. Edhe merdi dhe turp faktikisht e burr. Po edhe Loj zemën audienca më e bukur në botë më gjop edhe ufot na njofin. A di që rëp shumë ki live jo. Unë jam i shëmtu vet, kam gocat më të bukura në Shqipëri ki live Unë vetë jam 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 i bukur. Po. Këtë video kam për këtë ato personazhe që shfrytëzojnë fatkeqësinë e një shqiptari, një atdhetari tonë për audiencë. Dhe e kam për gjithë ato që vënë flamur kombëtar këto mrapa, UÇK, flamur shqiptar, Ismail Qemali, Adem Jashari, ato shoku im janë heroj të kombit tonë. Po jo me shfrytëzu ju or burr. Po çka doni mër burr, zeni pjesën e dikujt që ka sha, e veni këto mrapa, sha e në deni ju, po nuk bahet shumë, po s'bahet për shumë. Po nuk jeni më të mirë ju që vetëm pritni sa ta bëjë një gabim Kozaku, a sa ta bëjë i gabim dikush e në burra me demek gjoja, qa jeni, po qa je burr ti. Leze e shikoni pastaj se ja u kanë kthy përgjigjen këtyne personazheve që mezi presin që ta bësh diçka ti ose unë ose i tjetër dhe e marrin Edhe e shfrytëzojnë gjë, shife ça bani ky, e shef sa i keq a ky. Ato janë mutat vetë mër. Thjesht gjen një rast, e kupto, se kam përmendën e Aronin e Semin që i kanë ba. E, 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 erdhën, erdhën, fillun të ardhë ka unë, ja u qi gjakun unë, ja u kam qi kapakun e vorrit që me jozin unë, e dini ju, nuk jam ba mrapsht unë, s'bëj mrapsht. E dini, hajde këtë ke unë, ju qi unë kapakun e vorrit. E kupton. Tashti, ë shkurt muhabeti, ato ar Fabi. He, he, erdhën, erdhën, hajde, hajde, ju shi grato, na më keni pason se do të vrasim, do të presim ku shkove këtë. Ja ti shkruaj në WhatsApp. A më keni pason do të vrasim e do të presim ku shkesh këtë Top Channel. A më keni pason se kena me të rre, se je shoku Jozit. A keni, ha, pra hajde, ku jeni, bro? Ha, ku jeni, erë burr? Ora, deshët me më vra mu për punën e Jozit, erë. Ha, ku jeni, erë? Ju shi gratë mërë më themel shpijës. Ju, ju shi arkivolin mërë, zë shkurbash, po ishallah. Më bëja vetëm mute. A erdhi një qeta, mërë? Po i 3 minuta, thot kjo, në këtë për të vrajë, jo. Aha. Po Fabio. Me a qova, ala, se di. O Laçan, gjo vllajn tatë bur. Unë ti Laçan, unë Unë si ta thash, unë si jam çunë më Laçan negativ me sha e me bë mër zemra vllajt. Mu, mu kush më sha i shaj mër ti Laçan se. A kupton mërzitesh o bro, ti më kupton mu se ti rri edhe vet live. A kupton? O vlla, vina shajnë mër ti Laçan, pa i bë kur gjë më vlla. Po si bi më kujt në qafë, as që jam i fort, as që them jam gangster, as që jam. Jam të thonë, jam të thonë, vetëm tani më kanë ardhë mbi 50 veta duke më sha me nanë, kështu që unë e kuptoj situatën e njerëzve, po unë nuk kuptoj situatën e do mjekroshave, do grave, me do kapelje, me do çifta të varme, që pse e marrin videon ku ke sha ti ose Sen ose Aroni, që më gjekë të si e sipër me e përdor, pse e përdorin? Ati një kam kry përgjigjen unë. Do tjerë dalin që të mbrojt femrat. Ky i fut, ky i fut muhabet, transport, tranzit, Itali, Angli. Kjo më më rregull se këtë. Kjo më rregull. A jem rregull, sakt. Ky është shet një 300 veta lart, rrasë reklame, më rregull aty. Rasim baba, po të mëshirë aty Rasimi. Amin, amin, amin. E, mos pyet të bëjnë me ti. Rëptë unë nuk shkoj kote unë i gjë me thënë. Po Aronin që e futën kote kush? Po në Semi, nuk shoh Semi kanër. Sa për Po gjithë. Semi, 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 e kanë montu mër dhe Semin me nxjerr keq. Po pse Po se ne montu bashkë, me ai nxjerr ai ishte edhe ti live, mër. Ke qenë edhe ti live. Montu, se nuk e montun Semin që ka fut 3 milion euro në për familje. Se montojnë më se nuk është mirë e fut. Ah, se montoj. Okej. Ka qenë dhe Laçiani live kur e kishin montu Semi. Por është live ishte në unë, unë e kam qesh. Kam qesh se unë më erdhi çudi ç'a pat Semi, si ishte me nebra. O kupto. O kupto, unë shaj për vetë, unë për shembull arkivolet e familjeve dhe varret ja u kam shkërdhy këtine kosovarëve që më kanë sha mu, do të thonë këto që më kanë sha mu, ja u kam shkërdhy sha. Edhe në emër të Jozit edhe në emër të Gjibanit, ja u kam qi gratë. Unë ju qi themel në shtëpisë, gjithë ditën kam qenë në Shëngjin vetëm, Tiranë vetëm, Lagj vetëm, ma thesh në në qafën vi. Kush do Po Laçian, a do ikemi jera ne nga Kosova bashkë? U shtrirë. Ma Ha? Zoti qafën kur duhet. Ma thet Zoti qafën në përkohë ose nonën nuk kam hik në Kosovë se delte sikur jam racist. Po, o Meli, për Zotën shkoj kur du. Për Zotën shkoj kur du, ma thet Zoti qafën kush doje në Shqipëri. Po nënë motë, po çaj kena bë Kosovës ne, o vlla, se kena shajt individ, po sa veta na kanë sha ne, individat Kosovës. Beta Osmani i shi të në rëp të shtëpisë, ta shi varr në shtëpisë, shi arkivolin me respekt e vjes shaploqi lek shtëpinë lagje numër 5, për momentin përballë ka bën ka stadin lek. Tek ku vetës në më hakari për kakan. Doktor audiencës Brezet ta. Ur, jo qi gratë. Jo qi gratë ju që më shani, më falni për fjalorin këtë çuna goca që janë. Ore, Ta jepi shi gaz, motën më pa i Beta kari Osmani. fare. Gaz, vlla. Ki mo, dhe ma thet zoti shapën kam për bëj vetëm të hapshi derë, në qoftë se si kam 50 veta me hiku du, më vi vete mo. Ani ju moderatorët e mi, heshni. Ora, erdhi ky Fabio. or. Heshni më të shima. Prit, dy... Do me suatën, a, ti Laçian, a hyti? Po futet tall kaj me ta njerë. Qish i Po, po, ky, pra. e, pa zotën o bira zero, o kozak. Pa Kush? shkish laqit, shive që tanë, shigyja të më sha mu. Pashki ish Laçit edhe. Po pra, po shive që punë e ban. Më hekur i shkreti. Se ka e, maestro. ore. Po pse sha me fësirë, ma dha, s'ka. O O vllaj, Më ka shkryt njëri më falë se rrëzohet e mali. Hajde e provoj është rrëzoj e mali, nuk jam i pse më vlla, pse sha më vlla me Sa ku ka, fytyrë, o vlla, me çakare ti gjenerua, di çfarë të çakare bë tjetër dore. kështu, o vlla, pse me ta sha Shi familjen. motën pjellë, tjetër? me lashit Pse familjen më e shok, jo. pse me vlla me fytyrë, pak të shani pa fytyrë. Ari shifsha motën që ato më bënti mund si gangster por të punohet jem herë, po për shkar po Ja. na mos na rrojtari se po ti shirët. O bo bo bo. O Kozak, jam të të thonë, unë e kam pas më keq se ti situatën kur ishte puna Big Brother që mrosha shokun tim, dashamirin tim, mirë po të them më shok, shifsha krishin, kyshin, shifsha fëmijët më shok, unë s'kam fëmijë, po kam përjetuar çarmin e saj, shifsha fëmijët, e. Nanën, do të kapim, do të rrehim, po kur jemi, hëre, a e kapet Jozin, a e kapet er Jozit, a e harën karin Jozit, a e harën karin Gjibanit, a me harën karin mu i shim sa degmit në varër. Jo, shi nanën shpi më shpi, s'ka pjell nanën me prek me dorë, s'preken me shpu ullundër. Shkova më Shëngjin, tek pull vetëm, prekshin një një tjetër, qyre mor laqoni, qyre mor. Ha pra pse prekshit një një tjetër, pse s'vjeshit me më prek mu? Tek pull, me dur në xhepa si kardel. S'më ha kari. Pse? Na. Shi motra, kam i të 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 vajis me jau shirëm. Ta, ti me të të, unë me glogla që janë. S'ke nevoj ti, ti vish me kapsoll, hedhu kapsollin, pas hikën kam bërë gjetën. Unë se do të maj kë aty, unë s'munem me thonë ty ja ke ba mirë, as ty as ke kuj që sha. Po unë nuk mundem ta pranoj të njëjtin njerëz që kanë gju, kanë gju të të shoh fëmija në bark e fëmija vogël në djep, O dhe vllai, të shesh me ty, dhe o, sot po o vjen Laçan, qaj. se ti me rëp shtëpie, o vlla, vetëm do të themi gjë që të më kuptosh, o vllai. Ka mbrojt Xhibanin, ka mbrojt Jozin, ka mbrojt tan kundërshtarët e Gjestit, i ka mbrojt unë, kur ka qenë Biku. Ti e ma men, pa interes. S'kam pas në interes të Xhibani, as të Jozi, as të asnjë që kanë qenë aty. A kupton? Kam shpreh simpati për lojtar për Xhibanin, o vlla. Isha me Xhibanin më ti Laçan. Po, A kupton? pëlqente Ti si ti personazh. për ti ishe me Jozin, dikush tjetër ishte me Valbonën, dikush tjetër ishte me dikë tjetër, dikush ishte me Gjestin, dikush ishte me lloj lloj vlla, çdo kush ka preferencat e vet. Dikush ishte me atë gëzhimin si u fut mrena. Po, dikush ishte edhe me atë, pse Po, harrova. e vetëm i gjanë të më në gjoti mua. A e ma men që ka shanë ishte i gazetar që u deklaru se jam gëzhim ke Big Brother në Kosovë? Atë Po, kujtohet. po. Që ai dilte folte për herë, thotë jam kosovar, flamuri i Kosovës, ai vetëm shatë Shqipërinë. Dhe ai merrte mbi 50.000 komente pozitive se mirë ja u baktine që i thu se Kosova Kosovë dhe nuk jena bashkë. Po, kur u deklaru bëshim, ju 50.000 veta, që i shkujtët? Ha, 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 që i shkujtët? U rëpsira! Shkën e thirrin, shkën e thirrin në emision njanin anti-shqiptar, që thot Kosova, Kosovë. Pse e thirrin në emision për natë? Janë një dy e tre burra budallej. O Lungo, qa karin thue? Lungo kari, qa do? Mos na hani karin e ju do na bon si trima, gjërë jam nga Vlorë, zë ma ha kari për rëp gjallë. Hiq, tash, sulm. Dhe mos u më, dhe e qa fiksi, futi bllok o Laçan, se më mërzitesh vetë. Shiko vllai, Tash o gjallën, një unë jam ma keq se futi ti, bllok se mër burr çarri shikarin me kalamaj. Ej, o Laçan, njerëzit tamam nuk shajnë vlla, vetëm legenat shajnë. Edhe shive tani, edhe Kosovën e kam zemër unë shok, mos më shkruj kot Kosova me zemër, e kam unë zemër Kosovën, po janë njerëzit që më shajnë mua burr. Pse ba kot? Pse a kujton ti se nuk a ka në gjë me Kosovën ky? Jo, shok, e ka pas me njerëz që komentojnë. O kozak. Po vlla, shif, jo vetëm tregoj një gjë. Unë për shembull isha me Xhibanin, ti me Jozin, dikush me Gjestin, dikush me atë bythshimin te shtëpia, dikush me një gocë, dikush me dikë tjetër. Çdo kush ka preferencat e veta vlla. Edhe unë isha me Xhibanin pa interes. Thjesht as më pat thënë gjë Xhibani, as kam fol kur para se do hyte mren. E kam përkrah vetë se isha me të edhe. Ishte edhe ze për vokin, doja me sa nisa me e përkrah doli rrok, se e nxorrën shpejt. Nejse mo, edhe tani A kupton, unë e kam sha Gjestin për herë, vlla. A kupton, kam thënë një fjalë që s'më pëlqen, kisha antipati. O vlla, o Laçan, unë nuk e përkrah i çun që puthet në buzë me i mashkull, o vlla, me thënë të vërtetën. Se përkrah. Edhe një që lythojt se përkrah. Se përkrah dhe njoni që ja ve bythën te kari njonit dhe lu bythën duke bë twerk. A kupton se s'më pëlqen vllai mu këta njerëz. I kam antipati. Të live im Kosovë, Shqipëni, bani komente ju që shkruani Kosovë, Kosovë dhe flamur Kosovar, pse se shkruani të dy e bashkë Kosovë, Shqipëni? Pse si bani bërë? Gipa, ta kanë qi modën shqiptar ty gipa. Ty gipa ta kanë qi modën shqiptar të Shqipërisë, ha? S'kam vend Kosovën, futu, okej, hap, hap live-in, futu me fytyrën në Shqipëri atë vinë. Kosova, Shqipëria, ashtu po. Kozak, shkurt muhabeti, mos ta... Edhe në gjë, o ti Laçan, vetëm kaq. E ne, unë për herë o vlla e kam pas përmend dhe i ditë kur sa herë ma shkruanin emrin atij thoshan, jo, jo, hiqe emrin e këtij, se po ja për herë po ja shirop, hiqe. E ne, më kanë ardhur ditë. Për kokë çunit o Laçian, po nuk e dija jam vdek Denaro se nuk e kisha shajt atë ditë, për respekt, a kupton? Jo se kisha me e shajt mrapa nja 10 ditëve po kur të bite rasti prap kisha me e sha. A kupton se s'më pëlqen. Po gabim jam me e sha se s'më ka bë gjë dhe nuk e shaj më, a Kurse kupton? unë ja, ja pshur flokët edhe tani edhe që në fillim edhe tani, ja pshur flokët atij, këtë njeksave të atij ja u qirët, dhe këtë ato që e përkrahin ata ja qitën lot, dhe këtë ato që kanë sha Joz Markon për punë loje, i kanë sha familjen, se dhe ka nanë e familje dhe ai, e me ka familje mirë, ja u qitën lot në pjellë. Në respekt e vjesë shafloqi leç ku bin lagje numër 50 një makinë sa B050 o je për ballë ka banë të stadit. Kush ka problem me mu, të futet me profilin e vet në Instagram, të marrë me kamerën në shqipë ti ai përgjigjen. Edhe këtë ato që e ndjen veten kosovar ja u shi gratë në bështia, këtë ato që e ndjen veten shqiptar ja haj zemën, Zoti rujt familjen. Unë jam Edhe? në Laç ka kish, ka xhami, në Laç ka kish, ka xhami, shkojmë mortin e një tjetri, festojmë festët bashkë me një tjetri, ne s'kena përçarje, ju keni përçarje, ju si doni, ato unë jam musliman, jam djali Baramit, dhe ju më shani kryqin, edhe unë e mbroj kryqin sepse jam shqiptar, ju qi tan rëp të shtëpisë, kaq, ju qi tan rëp të shtëpisë, këtë atine që e ndjen vetën kosovar dhe jo shqiptar, ju pshort flamurin, rrof Shqipnia bashkuar, rrof Shqipnia madhe, ju qifsha tan rëp. Hajde me emër me to, ç'keti? Me emër me to. Po, kush do që, kush do që me ndo, hajde në Kosovë, thot ti. Po çka ke se nuk im të shau në ti? Kush do që i duket vete se këtu mleq nuk të presin në Tiranë, ku do të vjerë bëj rum me harë me pisë të doj. Me harë me pisë të doj. Rrof Shqipnia e bashkume, rrof Shqipnia e madhe. Ju shi do ganën 10 vjetës, për. E, o, o Laçian, o, o vllai, po, edhe kështu pra, o vllai, shkushin emrin edhe se dia, po e thash, kaq se s'kina punë, bo çfarë do fitojmë. Po rëft e motra, o vlla, na kanë sha nënë e motër fëmijë, o Laçian me komente e familjen, e çdo gjë, çdo gjë pa i bë gjë. Edhe ne ata kemi sha, kush na ka sha, o vlla, nuk kemi sha. Po, Nuk kena ne po, me bëj sha. unë live me këtë, unë bëj live me Bellin, me Qopën, me Artën, me Goca, me Çuna atje, nuk shahem me to. Shahem me shok, pse mu shah si shok si shqiptarët e mi, po jo këto me komente. E, juve jau qi gra, ti të hakajt di 06, ti rëtë të shtëpisë ti të hakajt, ti e ke emrin 06, ti ke mohu spermën e babës tanë, s'ke emrin tanë, ti ke mohu lindin e nënës tanë, 06, 07, 04. O shok, jam vjetë shafloj që rrim lashke lume, në lagje numër 5, ju shita në rëtë më shok. Që e me thjesht për ta kuptu. A disa Po herë Laçian mendova- kanë bëj kamerë të fshet gjasme, po ishte prank se e kam me videon që isha tu e xhiru. E di ti. Gjasme më kapin pengrë. Prank. Nënë e motrë Laçian ka me qenë e fortër. Kam bëj super prank sikur marrin pengot. A janë E di qa- doganën, thot ky, use, A di qa aktori lezetshëm isha, Kush jepi? Nuk më pret në dogan ti me e kalu. Po le më Laçian mos vrit mene me kalamaj o zemra vllai se janë kalamaj o bro. Kozak, ka kozak të detyroj të bash i keq me njerëzit, sepse unë po them që rrof Shqipnia e madhe, rrof Shqipnia e bashkume. Pse duhet mërziten këto kur them unë rrof Shqipnia e bashkume? Pse duhet mërziten e shok? Po këto duhet gëzohen e shok. Po qa më do të jem normale më në Pse nuk Shqipëri. vinë këto kozak që janë të më shanë nanën mu me thonë bravo kur bëj bamirësi? Pse nuk vinë? Nuk po e fol drejtën unë? S'po e fol drejtën, po ta shifsha motrën mër. Po vlla këta që bëjnë përçarje nuk kanë njerëz o bu se Në kozak, kur mrosha Jozin, unë hapsha loj me në njonin, e ti shefsha Kosovar të gjyt Luana kundra meje. Qa thua? I thosha unë i kam bollet e mloja, duhet me harxhu lek me mu marrë me mua, kupton? Që, beqe, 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 gipa, beqe, beqe, aty ardhi nanë se kam thonë rrofë Shqipnia e madhe. E ne këto moderatorët e mi janë një qik, me të thonë vetën, janë një qik ordinera, me fol realitetin. Ha, e bu, e, hajde në gjoj sekundë kozak, prit. Jenë 700 veta, sa keti? 1400. 1400. Tani do bëjmë lojë. Nuk kam asnjë gjanti Besi kundra Kosovës. Kene gjanti kundra meje. Unë dem tani o Besi, po thras rrof Shqipnia e madhe, rrof Shqipnia e bashkume. Dhe këto po më shajnë nanën. Ma zheti mu të shti, ma, ti, ti besi po të marrë ma seriozisht. Ça, ça kam unë me Kosovën? Rroftë Shqipnia madhe, rroftë Shqipnia bashkume. Rrofshin këto kosovarë thash që majnë flamur shqiptar, ti të shti, që do? Ma, a, ma, a, ma, ma, ma logjiko ti mi koment, ja, po pres komentin tanë, a, po e pres komentin, shkruje. Ha, më shok, që problemi ka? Hajde, hajde në Shqipëri, thosh ti. Apelohen o, o Laçan, ta shohim atë kundra të. Jo, jo, po më thua. Atëherë, lojë madhe tek për tek. Unë që jam i mirë i Kosovës, Kosovë ku keqi, juni joni. Ja ka, hiç. Hajde, hajde më ngli. Pyet Zoti. E kupton ça ki me Kosovën thot ky, ça ki ky, ça ki. Po pyet një herë ça kanë këto me mu. Hajde Mallias, hajde. Hajde në lash, hajde. Bam gongën o zoti Malli sekondë do i kthe përgjigje ti. Besim. Po çuna herë tresh. Me respekt Ervis Shafloqi Laçku Bilagje numër 5 djali i Bajram Shafloqi për momentin përballë ka Bran Kastrati ke Keshaja në Sanxhak tak në makinë sa B 050 jo unë ti shqipën rob të shtëpisë. A jam të e bën të fortin kota plot. Hajde, nisu. Ma bëtë 050, do ta më shë zemën në brezer. O kozak të lidh, o kozak të lidh! Rëp na lidh, rëp. Ma s'kena në i shok, kështu që na gjunë në njoni në i gjërë. Kozak që është pak. Po për Aja në kruje, a je gango ti shi tani rëp mes krujës, ty në kush dal zot ty në kruj. Tani rëp në pjellë ti shi, ha kari mu për ka kanë rëp në gjallë që merr frymë kruj. Kam brezera dashamirë shumë fort, po nuk i marr për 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 sherr, i marr vetëm për qef në harë trajk me to. Ti shi tani rëp mes krujës. Ta shi Të ke galaja. E ku të fillojnë të shti, hajde më kamë, hajde më laq. Ba lema, ti veti i gacmon mër ti laçan, ata fillojnë mër zemra vllai, blok mër burr. Blok Blok Shqipëria e madhe. Jo, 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 s'ka blok. S'ka blok. Po ça do rrish do lodhësh truti me ata legena. Jo, ai më tha mu bakot. Ku s'ta i zemrën. Bokot, po mirë më me që bokot atë na provoj. Me vepra. Me vepra, ta dal me disë gjatës, ta le telefonin me disë gjatës. 7 lule, 7 lule, 7 lule. 7 lule, bash na ikën rap. Ta si kam 7 veta që na dunë, as lulet. Kari, kari. E, ce, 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 5, 5, 5, 5, 5, 4, 4, 3, 2, 2, 2, Kari. E, më sa në tani duhet se të lidh, do të lidh do të zaj, do të lidh, po kjo, sa më kam të lidhur. Rroftë, nuk e lidh, ça më më lidh. Rroftë Shqipënia e madhe, rrofshin katolikë e muslimanë të Shqipënisë, rrofshin çunat me sedër, rroftë figura se vetëm llapin se s'kan që mi bë. Kërkush, asnjë. Klevis, ta zemër. Me ne sus, sus! Na myti. E, o kozak, o kozak, atë e fusi kong, atë e fusi kong që t'i kaloj disa uh, ekstremista në paranoja.